Shumë pak njerëz e din, por në Shqipëri ekziston edhe një linjë për këshillimin e burrave që dhunojnë gratë e tyre. Për të luftuar dhunën në familje, ta diskutim që ti du t'i japësh ndihmën viktimës edhe duhet përpiqesh ta fuqizosh atë, por është edhe një anë tjetër e medaljes që janë burrat dhunues. Dhe nëse nuk punohet me burrat dhunues, atëherë si mundet të kesh rezultate në këtë punë? Në fakt, na ka mësuar një mësim që është shumë i rëndësishëm. Çdo njëri nga ne ka nevojë për një shans të dytë. Vetëm në Shqipëri kemi këtë nocionin që kur ti shkon ke psikologu, mendojnë njerëzit që je i çmendur. Në fakt, ke psikologu duhet shkuar kur jemi normal, se po na iku kokra grurit, s'ka njerëj që të na sjellë në terezi pasaj. Linja funksionon që nga viti 2012. Psikologë të trajnuar bëjnë seanca me burrat dhunues. Ne kemi një marrëveshje bashkëpunimi me burqet dhe me shërbimin e provës. Te vetëm vitin e fundit kemi pasur 100 raste. Po 100 raste, do të tregoj, i kemi pasur në fakt jo nga referimet e gjykatave. Referimet e gjykatave ngelen në nivele 5-6 raste në vit. Kemi dhe pastaj rastin tjetër që janë rastet e vetë referimit. E fejuara sjell të fejuarin, ku mamaja sjell djalin. Linja për këshillimin e burrave dhunues ka për qëllim rehabilitimin e tyre, por edhe parandalimin dhe punën me djemt në përshkolla. Kur punon, thell edhe kalon në 15-20 seanca, këta njerëz arrin të kuptojnë dhe të identifikojnë vetë që i vetmi model që ka pasur ai në jetën e vet ka qenë babai që rrihte nënën. Detyrimisht mendohen se mënyra për të ndërtuar një familje është mënyra e dhunës. Gjatë punës, punonjësit kanë evidentuar disa nga arsyet kryesore që i shtyn meshkujt drejt dhunës ndaj grave. Ndjenja e pronës, ku ti mendojnë që gruaja dhe fëmijët janë pronë jotja. Askush nga ne nuk është pronë askujt dhe ne nuk kemi asnjëherë asnjë pronë. Element tjetër, pa diskutim që është gjithë kjo shoqëri patriarkale e mentaliteti, ku burri është krye familjari, ai ka peshën kryesore dhe gjithë personat e tjerë të familjes kanë rol sekundar. Kurse elementi tjetër që do thoja dhe që është shumë i rëndësishëm është xhelozia, po që prap lidhet me mentalitetin.